Po të merë do ndalemi të zhvillimet politike, pasi ditë nësot me shmajtur edhe kuvendi i Shqipëris, për sëri skena që kemi parë edhe gjatë javëve të kaluar edhe pikërisht për qasin që ka opozita, sidomos ndaj reformës zgjedhore, ku ka ardhur një shtrim dorë ditë nësot me nga Partia Demokratike, drejtuar Komisionit të Ri Themelimit, për të patur ndoshta një draft të përbashkët në Komisionin e Reformës Zgjedhore, por jo negociata për kryetarin ose bashkëkryetarin që ka Partia Demokratike. Për këtë do flasim në pjesën e parë, por do ndalemi edhe të zhvillimet brenda majorancës, a do ketë apo jo një komision i cili do kontrollojë punën e SPAK, një debat dhe një diskutim që është lënë ende i hapur dhe ende nuk është përcaktuar, por do flasim pak edhe për 21 janarin dhe çështjet e tjera. Pasi kalojmë të ftuarit që kemi në këtë pjesë, është kurtimisht duhet të njohim me titujt dhe disa nga zhvillimet më të rëndësishme të ditës. Për 4 orë dhëndrish, kryeministri Berisha u mor në pyetje nga SPAK lidhur me aferën e privatizimit të kompleksit Partizani. Njësoj si Berisha i sulmoi prokurorë që kanë konflikt interesi dhe se veprojnë me urdhër politik. Pas masakrës që mori jetën 26 njerëzve të pafajshëm në Gërdes që dronte një interes fitimi i qindra milionësh, në Repolitics, në Report Televizionu publikuan për të parë shifra konkrete të aferës. Vetëm në fazën e parë, demontimi solli 71.3 milion euro fitim për privatin, ndërsa shteti arkëtoi 17 herë më pak. Nga Shkodra, kreu i SPAK Altin Dumani deklaroi se për 5 vite që vijnë, qëllimi është që të ketë rënë miti pa ndëshkueshmërisë dhe zyrtarë të niveleve të larta të korruptuar të merren nën hetim. Gjykata kushtetuese pranoi pjesërisht kërkesën e studentëve të mjekësisë për ligjin që i detyron të punojnë 5 vite brenda vendit, në të kundërt nuk marrin diplomën. Gjykata vlerëson se ky afat i dëmton, ndaj i lë kuvendit 3 muaj kohë të bëjë ndryshime. Rekordet e reja pritet të arrijnë këtë vit në sezonin e turizmit, ndërsa të shumtë janë edhe shqiptarët që ikin jashtë për pushime. Agjencia thot se paketat turistike janë të më të kushtueshme se vitin e kaluar, ndërsa destinacioni preferuar mbetet përsëri Turqia. Mjekët konfirmojnë se në Shqipëri është rikthyer zgjebja, një sëmundje ngjitse që sipas tyre nuk shfaqet vetëm tek personat që kanë probleme me higjienën personale, por tek kushdo. Më të rrezikuar janë fëmijët dhe ata me sëmundje shoqëruese. UEFA ka nisur procesin e përzgjedhjes së fituesve që kanë aplikuar për biletat e Europianit. Fituesit janë informuar me anë të një e-maili ku i kërkohet të vijojnë me pagesën, ndërsa ata që nuk kanë marrë një e-mail të tillë nuk kanë siguruar biletat.